Bla. Rema originale. Që kjo se fa janë mësume të ngu, po janë mësume të një, që kjo ka qenën, edhe normal që duhet artistat me qenë unik. A ka artist unik për shumëll arta në skenën tonë muzikur? A ka artist që ti akshë zgatë dorën edhe i kështë thonë po? Po ka. Ka. A ka një emër për shumë? Po, emëna s'kisha cek se i kom përmenën në shumë intervista, kush është, dihet, kush është qaj ma i klikum, i ma trendin. Se jo dhe të na, hajtë të thujem, unik. Po është Dafina Ziqiri, është emeritan, së është punëtore shumë edhe kur i vizitën skenës me vite për shumë, normal që du të një zgotë dorën, së është ka stele kre. Një duet, po a jo? Po pse jo, edhe kështë që... Po tash në varë, tash aja nështë tash një periudhë ndryshe të stilit muzikës, unë jam me shtalë pak dalojmë, jo shumë në mosh, po më i me thonë pak. Si djetë, Dafina adin me ndrua dhe stilin e muzikës, kështu që ndoshta mundëm në të ardhme. Jane, one i kënaj krejt stilet, edhe kështu që nuk e kam fara atë problem. Kërë arta ka fillu me kënu populore, nuk e di që ka mundet me ndodhë tjetër. Prej orën bis populore, tash lëgaretet. Prej shamiave, moj arta, vish kur t'kena pa mi një gjondër të më do ke që tash e rock i zhondër, hajde të provoj diçka tjetër. Po i gjem vetër ma shumë. A qenë rëzik për mu, po e hajtë e kom provu. Cilin zhondër e gjem vetër ma shumë? Zhondërin për momentin e gjem muzikën folk. Më thonë vitet e fundit, qa kom këndu muzikës folk prej vitit 2009, të vazhdu, edhe 2008-2009, më thonë orta e gjem edhe pse vjetë, i kom bo dosane, drilla dosane, që janë në Angli të ngu shumë trendi, i kom provu që ato se më pëlqeshin. Po, publiku ma shumë shete stili folk, dhe që kja. Vazhdojmë të deklarata tjetër, Blerta Delio, dhuna dhe pasiguria frekshme që është krijuar këtu është në vërtet e rëndë. Faleminderit Elit, a do është me prish atmosferën e mirë të kolegëve që se i ndëgjova me shumë vëmendje dhe prej afër ditës e deri te orta. Nëse diçka na ka shoqënu dhe besoj që se cili jemi ndjeje në formën tonë të pafuqishëm, kanë qenë rastet e rënda cilat e kanë godit Kosovën, për cilat nuk hezitoj kur me folë dhe mendoj që duhet flitet e të punohet shumë. Rastet e dhunës edhe të vrasjeve që i kemi pasë fundin Kosovë. Ndo njerë po mendoj që po duhet me ndohë një rast kështu, që shoqënia jonë me pasë një reagim masovik. Dhe po ndohë, si që ndohë i rasti fundit, kemi 3 ditë, vërshojnë rrjetet sociale, vërshojnë protesta jonë verbale, vërshojnë reagimi institucioneve, bëhën ditëzije kombëtare dhe në fond pushon gjithçka, kthehet aty ku ka qenë. Pastaj duhet me ndodhë një rast i ri, që ne me u rikthy prapë dhe me veprum në formën e njëjtë. Unë e kuptoj që pafuqia ekonomike edhe pasiguria ekonomike e grave, sepse nëse shojmë punësimin, në mes të burave dhe grave në Kosovë, edhe çështjet pronësore për cilat po flitet pak, ka shumë gra cilat nuk e kanë ende pronën e regjistruar në emrin e tyre, nuk janë të përfshira në tregun e punës, janë të pafuqishme edhe brenda familjes e tyre. Dhe natyrisht, nuk është gjithçka kjo, por është njëri prej faktorëve bukur të